Shishe Parfumi, nga Adriana Dervishi, Lanaj. Interpreton Artemis Prifti. I kam shkruajtur nga sot mendimet në kaltërsinë e pafund të harresës. Gjithmonë silitar më mbajnë varur, më gënjejnë me fije shpresë. I shkruajta pa boj, me shkrim zemre, të mos ktheheshin më për çdo mbrëmje. Por sa herë zhdukja, aqherë më flisnin. Ishin kujtimet e mia, mua më përkisnin. I shkruajta atje, ku s'mund t'i fshi dot më. Në kanatat e jetës, më këndojnë ninulla pa zë. Si shishe parfumi s'përkatin çdo milimetër lëkurë. Kujtimet të ngelen aromë që nuk ikën kurrë.